Alvisa Qarri ka publikuar ditën e sotme një Ask Me Question në Instagram, po cila ka qenë pyetja? Po vjen, çfarë prisni? Ndërkohë, një komentues I ka shkruajtur, ndonjë muzikë edhe nga ty besoj. Jo, s'më kalon mendja. T'ja lej muzikën atyre që kanë zë, ka thënë Alvisa Qarri, duke u shprehur se nuk do të jetë pjesë e ndonjë klipi muzikor si këngëtare, por një projekt I ri nga jo, është duke ardhur shumë shpejt.